kemi dy vepra të reja për të prezantuar për ju. E filloj me Nikolet Vasin, edhe ky një autor i sjell për herë të parë në programin Artkant. Nëpërmjet kësaj vepre pa titull Tempera në Kanavac me përmas 54 dhe 81 cm, vitit 1997 nëpërmjet çmimit 2000 euro. Piktori të gjitha gjinive, në fakt e kanë titulluar Nikolet Vasin, e kanë cilësuar më saktë kritikët e artit, kolegët e tij, për vetë faktin që përveç temave historike, të cilat ai shpesh në tablot e tij i ka lëvruar, përmend këtu posta shqiptare rreth flamurit të përbashkuar, kuvendi burrave, tek arbëreshët, familja fshatare e të tjera si këto piktura të realizuara në vaj, ai vjen edhe nëpërmjet artit bashkohor, pra dëshiron të jetë më intim, dëshiron që brenda studios së tij në fakt të trajtonte edhe tema të tilla, ashtu sikur se ka sjell në këtë lloj mënyre këtë vajzë, një form nudoje mund ta quajmë, por të stilizuar në formën e tij. Gjithashtu peng i madh në fakt kanë ngelur për artistin Vasia 11 vepra të cilat nuk janë gjendur, pra pas ndryrimit të sistemeve, por sidomos fati pikturës së famshme rreth flamurit të përbashkuar që në fakt ka marrë jetë nga skena e famshme e puthjes së flamurit të Isa Buletini, nga Isa Buletini në shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë, imazhi i saj është kopjuar në shumë raste, por që nuk është vendosur emri pikërisht i artistit të cilën e krijoi atë imazhin, në fakt e hodhi atë në kavalet. Ndërkohë duhet të theksojmë që Stërnipi Koli Dromenos, Nikolet Vasia, një piktor shumë i dashur, i njohur në fakt i Durrësit, ka punuar po ashtu edhe në Muzeun Arkeologjik në Durrës, në riprodhimin e vazëve antike. Unë kam edhe një arsye personale që sigurisht e kam kënaqësi që ta nxjerr në program në programin ton Artkan Nikolet Vasin, pasi një vajzën e tij, e kam kolege, e kam i kesh i Ridën, kështu që ju përshëndesim. Nga ana tjetër, vepra e babait saj sigurisht qëri shumë mirë edhe në në këtë pjesë të programit, por edhe në këtë sfondin e bardh. Komentyt. Është një vepër e cila është... është një vepër e vitit 97, po? 97, po. Një kohë trubullira, është një dekadë kështu shumë tashpër, edhe si që duket tek erotizmi, zoti Vasia gjen atë, si tu është trehen më të ngrohtë, është ajo pjesa e parë, si tu është instikti i parë për të fshehur, për të pasur. Nuk është vetëm një vajzë, këtu janë dy vajza, janë dy nudo, ku në qofë se ka një gjë bashkohore, është vetë, si tu është ndërveprimi me distyre, që i lë shumë fantazisë, dhe që e bën një vepër jashtëzakonisht shumë interesante, do të thoja. Nuk është vetëm thjesht përshkrimi një nudoje, po janë dy ferma të cilat gjejnë komfort tek përqafimi me njëra tjetrën. Kështu që më duket krejtësisht bashkohore në atë lloj sensi. Trajtimi i pikturës është një lloj, si thuaç, formule e zotruar shumë mirë për piktorit, natyrisht linjat janë të para, ka një lloj prekjeje prej, si thuaç, prej virtuozi në vizatim me një linjë edhe me panel. Sfondi është ai i ndërtuar, si thua, nga fillim shekulli, nga Picasso, nga Braco, nga Braco dhe nga Picasso, natyrisht që... Në më thënë, në qëse ka diçka tema me cilën zoti Vasia luan këtu, është pjesa e të qenit, si thua, figurat e kompozimi janë qëndrore, po tema është erotike, nxehtë dhe natyrisht është shumë interesante për ta pasur këtu në shtëpi. Pse jo, përveç se në interiëret tona është shumë interesante për ta pasur edhe në koleksion nga ana tjetër. Ne ftojmë të gjithë koleksionistët, jo vetëm ata të cilët kanë dëshirë që sigurisht ta kenë pikturën prezant në shtëpinë e tyre, aq më tepër që Nikolet Vasia tham, Stërnipi i Koli Dromenos, nga ana tjetër edhe një piktor i guximshëm, duke marrë parasysh mënyrën, në fakt nuk e kisha parë kështu këtë pikturë, por mënyra se si ti e shpjegove, më vjen shumë interesante. Natyrisht nuk është, domethënë duket pak si kaotike, duket pak si e shpenguar, po është një temë e cila domethënë mund të jetë e parë nga këndvështrimet të ndryshme, një temë shumë interesante dhe një vepër shumë e mirë për ta pasur në koleksionin tuaj. Një vepër e ndjerë, një vepër intime, një vepër e krijuar po pra në intimitetin e studios së vet artistit dhe një vepër që patjetër mund të jetë juaja, por rri edhe shumë mirë, shumë vjen me vërtet të dashur, duke marrë parasysh edhe sfondin, ë, marrim këtu atë çka ju that, ndikimet e fuqishme të nga Picasso apo nga pikurisht nga shekulli në të cilën ai u ndikua dhe krijoi, por nga ana tjetër duke marrë parasysh edhe le të themi faktin që Nikolet
Vasia kryesisht në fillim kishte hedhur në tablo këto temat historike, temat e rënda, kompozicionale, dhe ndërkohë pastaj shohim një piktor kaq lirik pas viteve 90. Kjo ndodhi më shumë për artistëve të cilët ishin formatuar gjatë viteve të realizmit socialist dhe kishin krijuar vepra brenda klishes që kërkohet nga koha dhe kufit për cilët ata luftonin ishin pikërisht të shprehnin nudon, pikërisht të shprehnin mundësitë e intimitetit, liricitetit, të gjendjeve individuale pa, si thua, atë dogmën e partisë ose doksën e gazetës Zëri i Popullit. Nikolet Vasia, zonjat e zotrinj, ju propozuar nëpërmjet çmimit 2000 euro.